Assalamu alaikum warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين बाज़ लोग समझते हैं कि दीन और मज़हब उनकी आज़ादी को सल्ब करता है और उन पर पाबंदियां लगाता है, लेकिन अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है कि वमा जअला अलैकुम फिद्दीन मिन हरज। Disa njerëz mendojnë që feja dhe besimi u aheq lirinë dhe u vë kufizime, por Allahu i Madhrishëm në Kuranin famëlart thot: "Wa ma ja'ala alaykum fi ad-din min haraj." Do me thënë, në mësimet e fesë nuk keni asnjë shtrëngim, nuk keni asnjë çështje që ju shtrëngon. Madje qëllimi i shariatit është që të liroje njeriu nga barrat e ndryshme dhe ta shpëtojë atë nga rreziqe nga më të ndryshmet. Prandaj Allahu i Madhrishëm këtë që thot Allahu i Madhrishëm që feja, do me thënë feja islame që është zbritur për ju, nuk mban asnjë porosi që ju fut në vështirësi, madje edhe porosit e saj të vogla deri tek porosit e mëdhaja, të gjitha janë shenjë mëshire dhe bekimi. Kështu që mendimi i njeriut është i gabuar dhe fjala e Allahut të Madhrishëm nuk mund të jetë e gabuar. Nëse ne jemi krijesë të Allahut të Madhrishëm edhe nuk ecim në bazë të porosive të tij, atëherë do t'i bëjmë dëm vetes. Nëse njeriu nuk do t'i thras mendjes, atëherë djalli i cili që nga dita e parë u betua që do ta devijoje njeriu dhe do t'i shkaktoje humbje, do ta sjell njeriu drejt gropës së shkatrimit. Prandaj, nëse doni të shpëtoni nga sulmet e djallit, atëherë është e nevojshme që ti zbatoni porositë e Zotit. Disa gjëra në duke janë të vogla, por me kalimin e kohës dalin rezultate
pasoja të frikshme për shkak se ato janë marrësi të lehta. Për këtë arsye, një besimtar asnjëherë porosi nuk duhet ta kujtojë si të vogël. Këto ditë ne shohim se shumica e njerëzve në botë janë larguar nga besimi, sepse standardi i tyre i së mirës dhe i së keqes ka ndryshuar dhe vijon të ndryshojë. Për shembull, në këtë kohë shohim që në emër të modës dhe të lirisë, gratë dhe burrat shtohen në lakuriqësi. Shenja e zhvillimit e përparimit është që të bëjnë paturpsi hapur. Nuk ka më në një turp të njerëzit dhe dihet kjo do të ndikojë edhe tek fëmijët, tek djemtë dhe vajzat tona, të cilët jetojnë këtu. Edhe po shohim se ata po ndikohen deri diku. Disa vajza kur hynë në moshën e adoleshencës më shkruajnë që përse Islami porosit për mbulesën. Përse ne nuk mund të veshim gjinse të ngushta dhe bluza të shkurtra, dhe përse nuk mund të dalim nga shtëpia pa u mbuluar, pa marrë në një palto? Përse nuk mund të vishemi si vajzat e lira të Evropës? Në rast të parë, ne duhet të dimë që nëse duam të qëndrojmë mbi besimin, mbi fen, atëherë ne duhet të zbatojmë mësimet e fesë. Nëse ne pretendojmë që jemi musliman dhe i përmbahemi fesë, atëherë është e nevojshme që të zbatojmë këto porosi. Është e nevojshme që ta zbatojmë porosin e Allahut të Madhrishëm dhe të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha se turpi është pjesë e besimit. Kështu që një veshje që ruan turpin dhe mbulesa janë të nevojshme për ta ruajtur besimin ton. Nëse në vendet e zhvilluara, në emër të lirisë dhe në emër të përparimit, njerëzit po heqin dorë nga turpi i tyre, atëherë arsyeja është se ata janë larguar nga feja. Andaj, një vajzë ahmediane që e pranoi Mesihun e premtuar alayhi salatu wassalam, që u betua se do t'i jap përparësi besimit mbi botën, edhe po ashtu një djalë ahmedian që pranoi Mesihun e premtuar alayhi salatu wassalam, ose një burr apo grua që ka bërë një gjë të tillë dhe që u betua për t'i dhënë përparësi besimit mbi botën. Ky pretendim i tij do të realizohet atëherë kur ai do të zbatojë mësimet e fesë. Është fatmirësia jonë që neve na ka shtjelluar çdo gjë Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wasalam. Kështu që në lidhje me mos mbulesën dhe paturpsinë që është përhapur, ai thot në një vend, mos mbulesa që është përhapur në Evropë, njerëzit dëshirojnë që ajo të përhapet gjithkund, por kjo nuk është e përshtatshme. Madje rënja e liksive të grave është pikrisht kjo paturpsi. Në vendet ku është përhapur kjo zbulesa e grave, shikojni vetë se cila është gjendja e dëlirësisë atyre vendeve. Nëse lakuriqësia e grave tek ato vende ka shtuar dëlirësinë tek njerëzit, atëherë ne do të bindemi që ne jemi të gabuar. Por kjo gjë është shumë e qartë që kur burrat dhe gratë janë të rinj edhe janë të lirë edhe nuk kanë ndonjë mbulesë midis tyre, atëherë sa shumë të rrezikshme do të jenë marrëdhëniet e tyre. Është natyrë e njeriu që ai të hedh shikim të keq edhe të tundohet. Dhe në një atmosferë
në një atmosferë kur ka mbulesa, përsëri njeriu kalon kufit edhe bën veprime të turpshme. Atëherë cila do të ishte situata kur nuk do ketë asnjë kufizim? Burrat do të bëhen kuajt pa fre. Njeriu sot nuk ka as frikë ndaj Zotit, nuk beson as në ahiret dhe kënaqësinë e botës e ka marrë për Zot. Në këtë gjendje, në rast të parë, bota duhet ta përmirësojë gjendjen e burrave. Nëse burrat përmirësohen aq sa që ata të kenë forcë të mposhtin tundimet e tyre, atëherë mund të diskutoni çështjen që mbulesa është e nevojshme apo jo. Përndryshe, në situatën siç është bota sot, të insistoni se të ketë liri edhe të ketë lakuriqësi dhe zbulim është njësoj sikur ti nxirrni dhit përpara luanëve. Çfarë ndodhi këtyre njerëzve që nuk veprojnë të paktën me ndërgjegje? A nuk mendojnë vallë që gjendja e burrave është tmerrsisht e degraduar, aq sa që nuk mund të nxjerrin përpara gratë të zbuluara? Në kohën e sotme, gjitha ligësitë që shohim vërtetojnë çdo fjalë të Mesihut premtues sallallahu alaihi wasallam. Andaj çdo ahmedian, qoftë djalë apo vajzë, duhet ta ngrejë standardin e turpit dhe duhet ta mbrojë veten nga ndyrësia e shoqërisë, edhe jo të ketë kompleks inferioriteti që përse është e nevojshme mbulesa, edhe të mos bëj pyetje që përse ne, pra vajzat, ne nuk mund t'i veshim gjinse të ngushta dhe bluza të shkurtra. Prindërit e kanë për detyrë, sidomos nënat, që fëmijëve t'u japin që në vegjëli mësimet e Islamit dhe t'u tregojnë për rreziqet e shoqërisë. Vetëm atëherë brezi i ynë do të jetë i mbrojtur nga rreziqet e shoqërisë dhe duke qëndruar në këto vende, prindërit kanë për detyrë t'i lidhin fëmijët me besimin dhe duhet të bëjnë një xihad shumë të madh për t'i ruajtur fëmijët. Edhe për këtë atyre u duhet të paraqesin shembullin e tyre në rast të parë. Ditët e fundit një vajzë më ka shkruar një letër, tha që unë jam shkolluar shumë edhe shpresoje se do të gjej një punë të mirë në bank, edhe dëshiroj t'ju pyes nëse atje në bank do të më kushtozojnë që të mos mbulohem edhe të mos kem në një palto sipër. A lejohem që të punoj atje? Kur të dal nga puna do të vishem përsëri. Ajo thot që kam dëgjuar që ju, pra më thot mua, që ju keni thënë se vajzat që punojnë në vendet e tyre të punës le ta heqin mbulesën edhe për të punuar, pra. Kjo vajzë të paktën ka një fatbarësi, sepse ajo gjithashtu shkruan se nëse ju nuk do të më lejoni, unë nuk do të punoj. Këtë pyetje nuk e ka vetëm kjo vajzë, por ka shumë vajzat e tilla. E para një herë, nëse unë kam thënë një gjë të tillë, kjo ishte vetëm për ato që janë mjeke, të cilat për shkak të vështirësisë së punës nuk mund të kenë mbulesë tradicionale, për shembull në sallën e operacionit, por atje ato kanë një veshje që zakonisht kanë një kapuç në sipër, madje kanë edhe maskën, kanë veshje të lirë. Përveç asaj, edhe mjekët mund të punojnë të mbuluara. Në Rabva kemi pasur doktoresh Fehmida, gjithmonë e kemi parë në mbulesë. Po ashtu doktor Nusrat Jahan Saheba, ajo mbulohe shumë. Ajo ka bërë shkollë edhe këtu në Perëndim, madje çdo vit vinte në seminare të ndryshme këtu për të marrë pjesë këtu, pra në Londër, dhe gjithmonë ka qenë e mbuluar. Madje ajo mbulohe më shumë se sa ishte nevojshme, por këtu askush nuk e ka akuzuar.
Dhe ajo as nuk u tregua e dobët në profesionin e saj. Ajo bëri operacione shumë të mëdha dhe të shumta. Pra, kështu që nëse do të keni një jetë të pastër, atëherë vetvetiu hapen rrugët për të ndjekur mësimet e fesë. Gjithashtu, edhe vajzave që futen në kërkime shkencore, u kisha thënë që nëse ndonjë vajzë është kaq e denjë sa që punon në laborator dhe atje ku detyrohet të ketë ndonjë veshje të caktuar, ajo le të mos se marrë mbulesën tradicionale, por edhe atje zakonisht laborantët kanë në një farë kapuqe, por kur dalin jashtë, ato duhet të kenë përsëri mbulesën islame. Kurse puna në bank nuk është e tillë që i shërben njerëzimit. Për këtë arsye, për punë të zakonshme, për punë të tjera të zakonshme, nuk mund të jepet leje që të mos mbulohen. Dhe aq më tepër këto punë janë të tilla ku vajzat shkojnë jo vetëm të zbuluara, por edhe të parukeruara. Kështu që gjithmonë mbani mend që për të mbajtur turpin duhet të keni edhe veshje të përshtatshme. Veshja e përshtatshme që mbulon trupin është një mjet për ta mbajtur turpin. Nëse do ta lëshoni pejen në këtë drejtim, atëherë ngadal do të pranoni edhe ligësitë e kësaj shoqërie dhe do të ngjyroseni me këtë shoqëri ku ka vetëm shturje. Bota po përpiqet maksimalisht se si ata njerëz që zbatojnë mësimet e fesë, sidomos muslimanët, të largohen nga feja e tyre. Në Zvicër, një vajzë çoi çështje në gjykat që ndihe e turpruar kur bënte not me djemt, sepse shkolla e detyronte një gjë të tillë. Kështu që ajo kërkoi që të notonte vetëm me vajzat. Organizatat e të drejtave të njeriut që pretendojnë se vendosin të drejtat, ato thanë se mirë, ju ti dëshiron që të notosh jo me djemt, kjo është dëshira jote, por kjo nuk është një gjë kaq e madhe sa që ne mund të marrim vendimin në mbrojtjen tënde. Pra, kur erdhi fjala për islamin, për mësimin e islamit, për turpin e gruas, edhe organizatat që janë për të drejtat e njeriut fillojnë të bëjnë hile. Në një situatë të tillë, ahmedianët duhet të jenë të kujdesshëm më shumë se sa përpara. Nëse në shkolla noti është i detyruar për fëmijët e vegjël ku dje me vajza notojnë bashk, atëherë vajzave duhet t'i mbuloni të plot. Pra veshje noti të jetë e tillë që në këto ditë i thon burkini. Kështu që edhe prindërit duhet t'i mësojnë fëmijët që ata duhet të kenë mësime të veçuara për not. Për këtë ata edhe duhet të përpiqen. Forcat kundra islame po mundohen maksimalisht që ti largojnë mësimet islame nga muslimanët. Këto përpiqen që në emër të lirisë shprehjes, në emër të lirisë ndërgjegjes, ta asgjësojnë fen në atë mënyrë që ata të mos kenë ndonjë akuzë që dikush tjetër të thotë po bëjnë padrejti ndaj fesë, madje të dalin dashamirës të tyre. Kështu që ata po punojnë si djalli që sulmojnë me ëmbëlsi. Por ne duhet të dimë që në këtë kohë ringjallja e islamit
është bërë nga Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam dhe do të bëhet nga xhamati i tij. Dhe për këtë ne duhet të përpiqemi maksimalisht dhe do na duhet të hasim edhe vështirësi. Ne sigurisht nuk do të bëjmë luftë, por me urtësi do të punojmë me ta. Nëse ne do të pranojmë një gjë të tyre sot, e cila ka lidhje me mësimet tona fetare, atëherë me kalimin e kohës, ngadalë, ata do të na shtrëngojnë në shumë çështje të tjera të fesë, edhe do të na kufizojnë. Ne duhet të përqendrohemi shumë në lutje që Zoti i Madhrishëm të na mundsojë, të na jep kuraje për të luftuar kundër këtyre forcave djallëzore. Nëse ne jemi mbi të vërtetën dhe patjetër që jemi mbi të vërtetën, atëherë një ditë ne do të fitojmë. Mësimet e Islamit do të triumfojnë mbi botën. Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam në një vend thot: e vërteta ka një trimëri dhe guxim, ndërsa gënjeshtari është buracak. Ai që jetën e ka të mbushur me ligësi dhe mëkate, ai ndihet i friksuar dhe nuk gjen guxim të luftojë. Ndërsa një njeri që është i vërtet, thot, një njeri që është mëkatar nuk mund të dal i hapur siç del një njeri i vërtet. Mund ta shikoni edhe në çështjet e botës. Një njeri që mund të jetë pak pasanik do ketë shumë ziliqar. Pra sa më shumë që të ketë pasuri, aq më shumë ziliqar do të ketë. E njëjta është edhe gjendja në çështjet e fesë. Djalli është armik i reformës së njeriut. Për këtë arsye, njeriu duhet të jetë i kujdesshëm dhe duhet ta mbajë llogarinë të pastër përpara Zotit dhe më pas të mos ketë frikë nga askush, edhe të mos përfill askënd. Ai duhet të ruhet nga çështjet, nga punët që mund të shkaktojnë zemërimin e Zotit, por edhe kjo nuk mund të ndodh pa pasur ndihmë dhe mbështetje nga Zoti. Vetëm përpjekja e njeriut nuk i jep bekim, nuk i jep sukses, pra derisa Zoti nuk e bekon. Khuliqal insanu dha'ifa, thot Kurani, që njeriu është krijuar i dobët. Vështirësitë e kanë rrethuar nga gjithandej. Për këtë arsye duhet të lutet njeriu që ai të ketë mundësi të bëjë mirësi edhe të ketë mbështetje dhe bekim nga Zoti i Madhërisëm. Kështu që ne përmes lutjeve duhet ta bindim botën, edhe për këtë arsye ne duhet të kemi shumë lidhje të fortë me Zotin e Madhërisëm. Ne duhet të dimë që fetë e tjera nuk janë të përhershme, ato erdhen në kohët e tyre dhe pasi e plotësuan kohën e tyre kanë përfunduar. Për këtë arsye edhe librat e tyre kanë plot ndërhyrje njerëzore, ndrime nga njerëzit, por Islami është i ruajtur deri më sot, sepse Islami synon të jetë deri në fund. Mësimet e Kuranit janë deri në ditën e Kiametit. Prandaj ne pa pasur asnjë kompleks inferioriteti duhet të përpiqemi maksimalisht për të zbatuar mësimet tona dhe të jemi të qëndrueshëm në to. Dhe duhet të themi edhe të tjerëve që ju që po thoni se këto gjëra janë kundër dëshirës së Zotit dhe na çojnë drejt shkatërimit. Islami nuk është një fe që na prangos në kufizime të gabuara, madje aty ku ka nevojë ai sjell edhe butësi në mësimet e tij, siç u thash, që mjekët dhe të sëmurët lejohen që të mos kenë mbulesë,
sepse rëndësishmja është që të shpëtohet jeta e njeriut. Për këtë arsye edhe Kurani thot se në situata të jashtëzakonshme lejohet edhe ngrënia e miqderit edhe të ngordhësirës. Edhe kjo sa për të shpëtuar jetën. Po ashtu në ilaç që përdoret alkooli. Por mënyra si forca djallëzore dëshirojnë të na çojnë, qëllimi i tyre është që ne ngadal të heqim dorë nga feja. Dhe ne Ahmedianët do të jemi ata që duhet të bëjmë xhihad kundër kësaj mënyre. Dhe kjo do të realizohet atëherë kur ne do të japim e përsi mësimeve të Islamit mbi çdo gjë dhe të përkulemi përpara Zotit në mënyrë që me ndihmën e Allahut të Madhërisëm të korrim sukses. Në kohën e Mesihut të premtuar nuk ka xhihad me armë, por ka xhihad kundër nefsit. Në këto vende të zhvilluara, muslimanët që jetojnë, pra muslimanët Ahmedian që jetojnë në këto vende të zhvilluara, janë ata të cilëve unë dua të drejtohem veçanërisht, dhe po ashtu edhe Ahmedianëve të vendeve të tjera u drejtohem, që ju duhet të keni besnikëri të madhe ndaj vendeve tuaja, edhe duhet të përpiqeni maksimalisht që ti shërbeni vendeve tuaja, edhe duhet të përpiqeni që të zini pozita të larta në vendet tuaja. Kur do të ndodhë kjo, atëherë do të arrini të ambyllni gojën edhe forcave djallëzore. Kur muslimanët, pra ju, do të jeni dashamirës të kombeve tuaja, edhe kur ju do të jeni drejtues të kombeve tuaja, dhe njerëzit do të shikojnë se kombet po shkojnë drejt përmirësimit, atëherë njerëzit do të binden. Nëse ne do të vendosim në një kufizim ndaj vetes për shkak të mësimeve tona fetare, nuk ka punë shteti apo ligji që të na ndalojë, sepse në këtë mënyrë do të krijohen shqetësime. Në këtë mënyrë do të thellohen hendeqe midis muhaxhirëve dhe vendasve, edhe pse ata i quajnë muhaxhir tani po janë brezi i dytë apo brezi i tretë. Po nëse dikush e dëmton shtetin për hap urrëtitje, për hap gënjeshtra, atëherë shtetet kanë të drejtë që ti kapin edhe ti ndëshkojnë njerëzit e tillë, por ata nuk kanë të drejtë që ata të ndërhyjnë në zbatimet e mësimeve fetare, duke me pretekstin që ju nuk po integroheni në shoqërinë e vendit. Ne Ahmedianët gjithmonë duhet të kemi parasysh që kjo epokë është shumë e rrezikshme. Djalli po bën sulme të fuqishme nga të gjitha anët. Muslimanët, e sidomos muslimanët Ahmedian, burra, gra, të rinj e të reja, të gjithë së bashku nëse nuk do të përpiqen për t'i mbajtur vlerat e besimit, nuk ka asnjë garanci për shpëtimin ton. Ne do të jemi më përpara se të tjerët që do të marrim qortimin e Allahut të Madhërisëm, sepse në këtë rast ne do të kemi kuptuar të vërtetën, të cilën na e ka treguar Hazrat Mesihu premtuar Islam, por prap nuk do të kemi vepruar sipas saj. Andaj, nëse duam të shpëtojmë veten nga vetasgjësimi, na duhet të jetojmë me mësimet islame me vendosmëri të plot. Mos mendoni se zhvillimi i këtyre vendeve të zhvilluara është ndonjë garanci
për jetën dhe zhvillimin ton. Mos mendoni se mbijetesa jon do të jetë nëse do ta ndjekim atë. Zhvillimi i këtyre vendeve të zhvilluara tashmë ka kulmuar dhe gjendja e tyre morale, veprimet e tyre të demoralizuara po i çojnë ato drejt rënjes. Shenjat e saj janë shfaqur tashmë. Ata po e thrasin pa kënaqësinë e Zotit të Madhërisëm. Ata po e ftojnë shkatrimin e vetvetes. Në një situatë të tillë, nga dashamirësia, ne duhet të përpiqemi për t'u treguar rrugën e drejtë në vend që të marrim ngjyrën e tyre. Nëse këta njerëz nuk do të bëjnë përmirësimin, gjë e cila duket shumë e vështirë për shkak të arrogancës dhe lartësisë së tyre nga besimi, atëherë në zhvillimin e botës së epokës tjetër do të luajnë rol ata popull që i mbajnë vlerat morale dhe fetare. Andaj, si që thash edhe më herët, ne, sidomos të rinj, nga ne kemi nevojë të përqendrohemi te mësimet e Zotit të Madhërisëm, në vend që të ndikoheni nga bota e të ecni pas saj, ka nevojë që ta bëni botën që t'ju ndjek ju. Ju kam treguar në lidhje me veshjen islame, duke ju referuar kësaj, dua t'ju them edhe diçka tjetër dhe e them me shumë keqardhje. Disa njerëz pyesin, a ka mbetur vetëm mbulesa islame si e vetmja çështje e përparimit të islamit dhe të ahmediatit? E dikush tjetër thot, ky mësim tashmë është i vjetruar dhe nëse duam të përballemi me botën, na duhet ta braktisim këtë. Nauzubillah. Këtyre njerëzve dua t'u bëj të qartë që nëse ecni pas botës dhe nëse jetoni siç bota ju kërkon të jetoni, atëherë në vend që të përballeni me botën, do të zhyteni në llumin e saj. Me kalimin e kohës, edhe namazet tuaja do të mbeten sa për adet, dhe edhe mirësitë tuaja dhe veprat tuaja do të mbeten vetëm në dukje. Pas kësaj, dalë nga dalë, do të zhduket edhe ajo. Andaj, nuk duhet të nënvlerësoni asnjë porosi të Zotit të Madhërisëm. Kjo është diçka shumë e frikshme. Çdo gjë që ka porositur Zoti i Madhërisëm dhe i dërguari i Tij sallallahu alaihi wasallam është e nevojshme për përparimin e Islamit. Shtrëngimet e mbulesës janë vendosur jo vetëm për gratë. Islami u vendos kufizime jo vetëm grave, por edhe burrave. Zoti i Madhërisëm në Kuranin famlar, së pari burrat i ka porositur të kultivojnë turpin dhe ta ruajnë shikimin. Kështu që thot, qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Dhalika azka lahum. Inna Allaha khabirun bima yasnaun. Thuaju besimtarve që ta ulin shikimin dhe t'i ruajnë organet e tyre të turpshme. Kjo është diçka që do t'i bëj të pastër. Allahu pa dyshim di diçka që e bëjnë ata. Allahu i Madhërisëm së pari u thot besimtarve, pra burrave besimtar, që ta ulin shikimin. Pse? Sepse kjo është diçka që do t'i mbaj ata të pastër. Sepse kjo gjë është e rëndësishme e nevojshme për pastërtinë e tyre. Nëse nuk ka pastërti, nuk do ta gjeni Zotin. Kështu që përpara se gratë të porositen për mbulesën, burrave u është porositur që ata të ruajnë shikimin e tyre nga çdo gjë që i tundon, të mos i shikojnë gratë, pra janë të ndaluar, burrat janë të ndaluar të shikojnë gratë, të përzihen me to
të shikojnë filma të këqija dhe të chatojnë me vajzat apo gratë me të cilat ata mund të martohen, dhe të futen nëpër Facebook edhe të përzihen me vajzat edhe gratë. Këto të gjitha gjërat i dëmtojnë. Hazrat Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam në një vend thot se kjo është fjala e Allahut, e cila qartazi na ka treguar dhe na ka vendosur kufi në çdo fjalë dhe në çdo veprim, në çdo lëvizje, në çdo qëndrim tonin. Dhe na ka treguar, na ka mësuar kulturën njerëzore për të qenë të pastër. Është ai i cili na tregoi mënyrën për ta mbrojtur syrin, veshin, gjuhën dhe të gjitha organet e tjera. Dhe me shumë theks ai na ka porositur që thua ju, pra qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum, që besimtarët, burrat besimtar duhet të ruajnë syt, veshët dhe organet e tyre të turpshme nga gratë e huaja me të cilat ata mund të martohen, dhe të mos shikojnë asnjë gjë të ndaluar dhe mos të dëgjojnë asnjë gjë të ndaluar. Sepse kjo mënyrë do t'i ruaj ata, do t'i pastroj ata, sepse shpesh janë pikërisht këto organe që i futin njerëzit në tundime. Shikoni pra se sa i urtë është mësimi i Kuranit dhe me çfarë qartësie Kurani ka treguar që besimtarët e vërtet, ata që dëshirojnë të mbeten të pastër, ruajnë syt, veshët dhe organet e tyre të turpshme. Pastaj duke treguar se çka do të thotë ghazwe basar, pra shikimi i ulur, Hazrat Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam thot: frenimi i shikimit nga gjërat e huaja dhe vetëm shikimi i gjërave të lejuara në arabisht quhet ghazwe basar. Çdo besimtar, pra do të thotë që të shohësh me sy gjysmë të mbyllur gjërat e ndaluara kur nevojitet, ndërsa thot Mesiu sallallahu alaihi wasallam, çdo besimtar që dëshiron ta mbajë pastër zemrën e tij nuk duhet të vështrojë ku të dojë në mënyrë të pafre si kafshët, por në këtë jetë shoqërore i duhet të mësohet me metodën e ghazwe basarit, sepse kjo shprehi e bekuar do t'ia shndrojë gjendjen e tij instinktive në një moral të lartë. Po ashtu ai nuk do të humb asgjë nga nevojat shoqërore. Pikërisht ky është ai moral që quhet ihsan dhe dëlirësi. Në një vend tjetër, Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam thot që Zoti thot që thua ju besimtarve që ta ruajnë shikimin e tyre nga të parit ndaj grave të huaja dhe të përpiqet maksimalisht që ti mbajë syt gjysmë të mbyllur edhe ndaj grave, thot sepse nëse njeriu nuk e frenon veten, përfundimisht do të futet në sprov dhe zemra nuk mund t'i pastrohet atij. Dhe ajo pozitë për të cilën Zoti i Madhërisëm thot se pozita më e pastër nuk mund të arrihet pa vepruar në bazë të këtij mësimi. Ky ajet tregon shumë qartë që të gjitha vrimat, sepse në atë ajet thuhet ruajini vrimat, të gjitha vrimat që ka trupi duhet të ruhen, dhe këto vrima përfshin veshët, hunden, gojen dhe organet e turpshme. Shikoni se sa i bukur është ky mësim që nuk ka lënë asnjë gjë pa e mbuluar dhe pa e përfshirë, dhe me urtësi të plot na tregon që se si mund të pastrojmë veten tonë. Një i mençur kur e lexon këtë ajet, menjëherë kupton se ky mësim është shumë i rëndësishëm, edhe pa e zbatuar këtë mësim, burra dhe gratë do të rrëzohen në rrugën shpirtërore. Pra, ky është mësimi i Islamit për burrat,
që ata në radhë parë duhet ta ruajnë veten, më pas gratë porositen që edhe pas këtyre masave që do të marrin burrat, ato, pra gratë, duhet ta mbulojnë veten e tyre. Dhe në këto vende ku ka shsurje, si mund të themi se mbulesa nuk ka nevojë? Këtu zbulesa dhe lakuricësia, shoqërimi i grave dhe burrave, shoqërimi i lirë krijon shumë probleme. Kjo gjithashtu na tregon që nëse gratë nuk janë të lejuara të bëjnë notë bashkë me burrat, edhe burrat nuk janë të lejuara të notojnë bashkë me gratë. Kështu që këto kufizime nuk janë vetëm për gratë, por edhe për burrat. Burrat duhet t'i ulin shikimet kur shikojnë se ka përpara gratë. Edhe në këtë porosi është vendosur pozita e gruas, nderi i saj. Në Gjermani, në vitin e kaluar, në Gjelsë Salanën e vitit kaluar, në fjalimin tim kam treguar dallimet dhe përbashkësitë e burrave dhe grave, edhe kam treguar edhe përgjegjësitë e secilës gjini. Më pas një grua gjermane që ishte aty erdhi dhe më takoi dhe më tha se deri më parë mendoja se Islami u heq të drejtat grave, por tani që dëgjova fjalimin tuaj, kam kuptuar që Islami i ruan të drejtat e grave deri në detaje. Kështu që asnjë vajzë ahmediane, asnjë grua ahmediane dhe asnjë djalë e asnjë burr ahmedian nuk duhet të ketë ndonjë kompleks inferioriteti. Është mësimi i Islamit i cili do t'i jep paqe botës edhe do ta ftojë botën drejt Zotit të Madhërisëm. Këtë gjë bota do të kuptojë në një kohë dhe do të kuptojë se pa e zbatuar këtë mësim nuk ka asnjë rrugdalje. Pasi burrat janë porositur që ata ta ruajnë, ta ulin shikimin, dhe pasi nderi i gruas është vendosur, në Kur'an porositet edhe gruaja se edhe ajo duhet ta ul shikimin, edhe duhet të mbulojë veten, si të mbulojë veten edhe para kujt të mbulojë veten. Edhe thuhet, i thuhet gruas që nëse do ta zbatojë këtë mësim, ajo do të korë sukses. Pra, në fund të këtij ajeti Zoti thot se mbulesa është mjet për të arritur suksesin. Kështu që do t'ju përmirësohet edhe bota edhe ahireti. Zoti thot: "Wa qul lil mu'minina yaghzuzna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha wal yazribna bi khumurihinna ala juyubihinna ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني أخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون la'allakum tuflihun. Është ky pra ajeti i Kuranit. Thuaju besimtareve, pra grave besimtare, që të ulin shikimet e tyre, të ruajnë nderin e tyre dhe të mos i shfaqin stolitë e tyre, pra bukuritë e tyre, përveç atyre që janë të dukshme. Le t'i mbulojnë kraharorët me mbulesat e tyre të kokës dhe të mos u shfaqin bukuritë e tyre përveç se bashkëshorteve të tyre, ose baballarëve të tyre, ose vjerrave, ose vjerrëve të tyre, ose bijve të tyre, ose djemve të bashkëshorteve të tyre,
ose vëllezërve apo djemve të vëllezërve të tyre, ose djemve të motrave agrave të tyre, ose atyre që i kanë nën zotrim, ose shërbëtorve që nuk kanë epsh ndaj femrave, ose fëmijëve që nuk i din nga çmimet e femrave, dhe të mos i rahin këmbët për tokë në mënyrë që të mos duken stolit pra bukuritë e tyre të fsheta. Të gjithë ju o besimtar, kthehuni tek Allahu të penduar, që të keni sukses. Pra, në uljen e shikimit dhe në mbulesë do të jetë e mbrojtur gruaja. Në uljen e shikimit edhe të burrave, edhe të grave. Në vendet e zhvilluara, standardi i mbrojtjes së gruas ka ndryshuar. Burra dhe gratë që mund të martohen përzihen me njëri tjetrin, vajza e djem përzihen me njëri tjetrin. Teta, nëse këta bëjnë ndonjë akt me pëlqimin e tyre, nuk quhet zina. Dhe nëse bëjnë me mos pëlqimin e tyre, atëherë quhet zina. Pra, kur ka demoralizime të tilla, atëherë besimtari duhet të përpiqet maksimalisht për ta ruajtur mësimin e Islamit. Dhe kjo botë e akuzon Islamin që Islami u aheq të drejtat grave, dhe duke dëgjuar akuzën e tyre mashtruese, vajzat e papjekura dalin në mbrojtje të zërit të botës. Islami nuk dëshiron që ta çoje gruan në burg me mbulesën, por ta ruaj atë, ta vendos nderin e saj. Hazrat Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam thot: këto ditë njerëzit sulmojnë mbulesën islame, por këta nuk e din se Islami nga mbulesa nuk synon që ta fus gruan në burg, por që të vendos një kufi midis burrave dhe grave, në mënyrë që këta dy të mos përzihen. Kur do të ketë mbulesë, atëherë ata do të ruhen të rrëshqasin. Një njeri i drejt do të pohojë që një vend ku burrat dhe gratë janë të bashkuar dhe bëjnë shëtitje edhe nuk kanë ndonjë kufizim, ata nuk mund të mposhtin tundimet e tyre, edhe patjetër që do të rrëshqasin. Nganjëherë shohim dhe dëgjojmë që popujt e tillë ku nuk ka kufizime midis burrave dhe grave që të qëndrojnë madje në një dhomë edhe me derë të mbyllur, do të ketë shumë probleme, ka shfaqur shumë probleme. Pikërisht për këtë arsye Islami ka vendosur disa rregulla që i pengojnë likësit. Dhe prandaj thot Islami që ku rrinë bashk një burrë e grua që nuk duhet të qëndronin bashk, i treti midis tyre është djalli. Mund të shikoni në Evropë, në disa vende ka jetë kurvërie. Nëse dëshironi të ruani diçka, atëherë duhet ta mbroni atë. Por nëse nuk do ta mbroni atë dhe të kujtoni se njerëzit janë zemër mirë, atëherë ajo gjë patjetër që do të shkatërrohet. Sa i bukur është mësimi i Islamit, që mbajti gratë dhe burrat veç e veç, edhe e ruajti njeriu nga rrëshqitja, nga një gjë e cila sjell probleme nga më të ndryshme çdo ditë në shoqëri. Disa edhe gratë e ndershme, duke qëndruar në shoqëri të tillë, kanë devijuar. Pastaj duke treguar se si duhet të jetë mbulesa, Mesiu premtuar Islam thot që Allahu thot se grave besimtar thuaju që edhe ato duhet ta ulin shikimin e tyre dhe duhet t'i mbyllin veshët dhe organet e tyre
nga burrat e huaja dhe të ambulojnë mbulesën e kokës në atë mënyrë që të ambulojnë edhe krahërorin dhe kokën dhe veshët, e gjithë kjo pjesë të jetë në mbulesë dhe po ashtu të mos hedhin këmbët në tokë në atë mënyrë sikur po hedhin valle, sepse të gjitha këto gjëra, mos veprimi pra ndaj të gjitha këtyre porosive u sjell shkatërime. Këtu dua të shtoj edhe diçka. Disa gra thonë se nëse ne do të ambulojmë edhe buzët na prishet buzkuqja se parukeria, se pari nëse dëshironi ta lini fytyrën hapur, atëherë nuk duhet të zbukuroni veten, sepse Kurani thotë se mos ua tregoni bukurinë tuaj të tjerëve. Hazrat Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam thotë se nëse dëshironi ta lini fytyrën hapur, atëherë ju nuk duhet ta bëni nuk duhet ta zbukuroni fytyrën. Kështu që duhet të zgjidhni që dëshironi të zbukuroni fytyrën apo dëshironi të ndiqni mësimin e Islamit. Për kë është e lejuar që t'ua tregojnë pra gratë bukurinë e tyre, është një listë, edhe ajo listë është përmendur në ajetin si përmendur. Përveç këtyre nuk lejohet. Zoti i Madhrishëm ka treguar gjithë personat që para tyre gratë mund të dalin të zbukuruara, por edhe këtu ky zbukurim është një zbukurim i zakonshëm, nuk do të thotë se ata gratë mund të dalin gjysmë lakuriq përpara tyre, qoftë në shtëpi. Një gjë tjetër dua t'u them misionarëve dhe grave të tyre që edhe ata duhet të kenë shumë kujdes në veshje dhe në shikimin e tyre, sepse shembujt e tyre i shikojnë xhamatet. Edhe gruaja e misionarit është misionare dhe ajo në çdo çështje duhet ta vendos standardin e saj të lartë. Allahu i Madhrishëm bëft që burra dhe gratë tona të kenë standardin më të lartë të urpit dhe të zbatojnë të gjitha porositë e Islamit. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.